Dy elefant bebe që ushqehen nga e njëjta nën janë pikasur në një park kombëtar në Sri Lanka me zyrtarët që mendojnë se të dy ata mund të jenë binjak. Gjë e rrallë kjo. Dy bebet elefant që rojtarët e pyllit thonë se janë 3 ose 4 javësh, u pikasën në Mineria, rreth 200 km në verilindje të Kolombos, pjesë e një tufe elefantësh. Pasi i vëzhguan elefantët nga distanca, zyrtarët thanë me bindje se ata janë binjak. Sidoqoftë, do të duhet të kryhen testa ADN-je për konfirmim. E nëse kjo do të konfirmohej, do të ishte hera e parë që shihen dy elefant binjak bashkë me nënën e tyre. Bebet elefant u pan jo larg zonës ku 7 elefant të tjerë ngordhën të helmuar në shtator, në një akt për të cilin u fajsuan fermerët lokal. Rreth 200 elefant vriten çdo vit në Sri Lanka, pjesa më e madhe nga fermerët. Ndërkohë që vetë elefantët vrasin mesatarisht 50 persona çdo vit, kryesisht kur ata zbresin në fshatrat pranë habitateve të tyre. Popullata e elefantëve ka rënë në 7000 sipas numërimit më të fundit, ndërkohë që në fillim të viteve 1900 jetonin rreth 12000 elefant në zonë.